video на вожди может upload war, кроме интернете Маташпит, Тупо, Телько, Вайбер, Интернет. Queen Shock, Kosova Gaming TV. Unim Shuki, me u kalcu shkallët të ndollë, a zvetë s'kini me mujtë me besu, që një orë e 14 minuta, unë e qëtë bision për e filloj për fillin mi abo Queen Shock, Queen Shock, Queen Shock. Sot jena të lujtë Gjuta San Andreas, jom qëtu me një mision deshtum, që përbohet mision fajlet për vetë vetës. Shka është pytje, është në pytje emisione me OG Lokin. Si për e marat KKKG në ato DKP-jat anje në nuj, po ma qëtë loja Crash. Jo Crash, po po mdek kjy me Dogin, kjy jemi, kjy qenevi. Edhe ma ka boj loja mbajat. Unë e ina sot natën mi boja 4 video dhe mi a qëtë loja së fundin kishe. Po shkret një ore 14 minuta i ku bub dhe i qëtash. Edhe që sjeri për e përvoj. Ato kjetë pjesë i kërëshi diku 100 giga një ore 14 minuta ka postin gjizim. Po shka me bu. Po e vazhdojmë. Qështu që tash ose ljoja u bo kreshe po në arrestat kompiterin, tash e kom lez Windows mode, është e vogël grafika. Tashoj mishola muj me kry. Qovse s'muj me kry, vetëm këtë pjesën këtë mision s'kini me po. Kina mishku vetëm që se mundot mu kry pa rekord ose na i qysh me këqyr a mujna me krya jo qetash une këtu hi edhe loja u bo crash e tash me Windows mode që jem të aktivizu që 2 her gati për kuj kjeri jem për shet shumë e kom fjallim për ju për që vëthuin këta pedie. Ta është duke di pse. Ta shojmë tash. Si jo. Qe. Ta është këtu ma qëtë mision fajlet. Qose ma qëtë edhe kësi jeri. Vetëm ku bja bolujes Alt F4, që qëtu sit për e kalion që t'urën e ta është vaciti. Ku që shku me afut një plumë bazukës atë. Në me ke ukon problemit e loja se ukon full HD nuk ukon 720p. Kill, ju killet OG Lok, qëtut po ma qëtë, qështut që shok, shihemi si ta kaloj ose që se muj me kalu. Bukfalisht muj me thonë që tash su bo loja Crash. Pash kjo për leqet kjerin që tu, e tash ri e ofër mëse lembet hub kjo OG Loki. Se di pse loja qështu të kurs s'ka po vaki. Po shka me po. Mi jupi 2 orë gati qështu të usila ne këni. A ba ta plan sot mi a qitë fundin. Po shka me po, me frumulla të voglja ta është përshkojna. Ajte ri i ofër. Ajde. Ati së mëla mo motivim me bo video sot a. Në zi po pres mi kry qëto 2 video sot edhe me ati a fut gjum. E kom një film me këqyr edhe ma upi motivimi nam. Ku shkam po një nervoz loja. Thank you.
Shekina formut la te vogjela. As që çfar te koncentrimi më kalon as sfumuj me komentuar lojën. Tash thoni aty poshtë komente shuki po kush po shtin me zor. Nuk është kush po shtin me zor, po që bukta që edhe unë e bashk. Kuj të miku, ne? Kuj të shku e? Jo, me mik, ti mu sot, po hajt. Tash? Jeffrey, you a bust, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm a RT. Ah, që ta shpikazo që ka trasu. Qysho? Ky me togi është si Snoop Doggy. Në forcë edhe në fuqi. A ky, për që ka shvetë për mision respekt, tonë këtë nervozun e kumboa. Ja, kjo nuk bon kështut. Kjo bukvalisht nuk bon kështut. Po hajt qka me bu. Qështu që shok, tash përshkojnë atë emisioni tjetër qëtu pari me hypune edhe me këqy shka për da thot emisioni tjetër. Gjithë po. Ah, që kjo keri bugel, dar gjithë është qëtu. Tha është ta qoj dhe nga roshtë, po gjithë ku ka qëtu, mirë. Ajde, përshkujnë a misioni 2 të CEA. Ja mura kryesore këtë albumin. Ta boj save 2-3 jatë. Ok, këtu poshtë po vazhdoj. Që bukvalisht asë se këmbo. Mirë është, hajde po vazhdoj ta është emisioni tjetër. R-I-O-T, Riot. Kino mlel këtë ekipa, ta shoj. Ku ka... Oh, po këthejmë në Grove Street. Oh, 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 oh. Njo për misioneve të mira. Me në të arda ta krejtë. Ok, tha qysh ka me reagu të emperi ku ka me një që po këthejmë në krejtë ikë për të tje. Ata s'po vishin, nështë ta vizatohen vetëm kur mërim atje. Ik vetë tje që këtë taksisti që s'po vale u dhe nëjë. E, vlavi, e, që që tha. Në është e kini këtu shakan thonë në backgrounda. Pse për ato nuk e komentova, nuk e komentova Ljojen. Shku ka kjo pisa nalt me malet me mërin Grove Street. Tu rek ta dytë. Even old ladies robbing shit. Mm-hmm. I guess it's better than staying home and watching the shopping channel. Yeah, go out there and get yourself a bargain. You sure?
Scapo, chce si bočet Bobistan. Shit, man. People real mad. Tenpenny responsible for all of this. As if the ghetto ain't wrecked enough. Great fire neko Tenpenny çıkıyor çıkandola. Yemik suyun a Grove Street. Great ukal da Grove Street ikiyo pjesa këtua. Edhe këta po të... You need anything, give me a call. I'm gonna check out the city and see what I can see. Qofse tu deset thirëm tha mu. Sëja. Cak. Si, mani. Ku qof, po i mara ta shu shka po ndoll. Po e po i save. Edhe ta këqyrip sëja shka po më thot. Okej. Po shkoj kështut. Ta shojmë sëja qëra misione ta shpo mjep. Okej. Los Desperados ko ka misioni. Okej. A du t'me marr. Member. Ku një të gjyët bëti. Prit. Eke këto. Ajde. Ajde, përna thot të këtë sezori. Qështë ka bote më bëni këtë lojën e ka qënë nërë. Ok, që po shqetë përshkaj në shpinë e Cezarit me shliru. Ok, në e në vlazën tha mundë shumë përpët. Pytja. Shka këj misioni s'pëm kujtohet. Me këta ku me luftua. Okej. Këtë lëgjën do t'me... Uhuhu! Unë e s'kom energji, unë e po i si bëqet babet qëtu. Mirë është e mura kjo se ma shumë po pëlqenjë tësh. Oh shit. Qfar zhur me forta. Mission failed. Ta këqyrim ta shka po ndodh misioni tjetër të sviti. Qka këta kalasha ndun. Vetë të tje. U kry, unë e pëjnë mision, ju këqyni shka po ndoll, edhe hypni në kjerë. Hajtë hypni në kjerë. I mura këta që nefat. Hajtë ej. O Cezar. Hi Delty. Shit's real serious, man. Look at the streets, eh? Yeah, we better watch ourselves, man. We don't want to get caught on the ballers trip while the shit's going down. Man,
Tenpenny brought the central to his knees. Shut up, Tenpenny. Ne ka bloku kit veni, ne ka bo luga. Dhe i posh du t'me shku, ka shpia të zori, të lagja që zori. Okej. Me dhe mune shpo pyt qka tush. Dhe ushtria shka o njerë, kjep. Ajde, sweet. Krisi Bazooka. Krisi Bazooka. Northside Vagos, assholes! Come on, quick, go, go! U qval luk të otu bo qëtu, a? Po shtje qëtu. Shtrype që ato posht. Rini ofër, rini ofër. 3-4 vete, no? Shumë jo na. Ekstremin shumë! Let's go back, Nina. Etash? Keep it tight! Send them ducats over here. I'm straight up fucking. Get on that guy. Give me them chips. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. How did they? Okej, s'ka mu. Energjia me t'kuqen o. Okej. Helikopteri t'ash kur t'ba fut njo. Mir. Okej. Po diri që s'ka mu në energjiju, po kidi qef unë mi u myt po. Vjen jo që nefa. U kry kjo. Skom. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Mushu nje full. Ajde. Pëtha t'ju po me nabitej. Akomo! Vetëm pëtu me ndita akomo ajo. Okej, kjo është. Okej. Okej, okej. Edhe këti një mum. Respekti Krisi. Kjera ta në ambo. Po përcitin. Ecbë u pa që.
Unë e vetë të temës speni i birë jo o ty me ty më qështu që shok shiemi në video të rarë. Kësa me bëllë like, share, comment, subscribe. Në fund ku që keni shiemi. Video në vazhdim është uploaduar për mjë interneti më të shpejt në bot. Telco Fiber Internet.